që asnjëherë nuk e tradhtoj, nuk më tradhton. Jo, nuk të tradhtoj. Në qoftë se ti rri, në qoftë se ti je ajo që më thu mue, je drejt, je rregullt, je e qetë, shkojmë ke dhitë bashkë, shkojmë ke delet bashkë, shkojmë ke lopët bashkë, shkojmë ke kopshti bashkë, mjellim qepë, mjellim grosht, mjellim patatet, a kupton, bëjmë punët e shtëpisë, marrim belin të dy, një unë, një ti, a kupton, ashtu po, jam dakord me ty. Po nëse unë shkoj me Magjarin për drun, edhe ti kur të vion ke shtëpia të thom unë ti merre mili lopën, e me thanë ti mua se unë nuk shkoj me fut thosat ke me mil lopën, atëherë detyrohna me bon shamat. Unë nuk kam qef me bon shamat, por sa do kudo, nuk a kam qef shamatën. Nuk kam qef punë t'i bëjmë përgjins. A jena burrë e grua mishe e thua. E thua, po. Boja tjetra, boja tjetra që të boj. Se kjo të vikëm apo te, boja tjetra. Tira tjetra. Tjetra? Tjetra ka me na la teshat. Gjithë ditën të laj teshat rria, gjithë natën, gjithë ditën. Teshat me na shtru shtratin në gjana qështu, a kupton? Me ta po darkën aty, unë e Petriti Darkën e TikTok. Në TikTok, po, se s'ban, se na nuk e lam TikTokun, se na shki TikTok i bekum na njofti, se po mos kishte TikToku, s'u njifna kurrë. A kupton? O Zot më pereni, çfarë bukurie. O Zot më pereni. O Zot. O Zot, të lutem shumë, mi bje mente e kres, se më kanë hik. Më kanë hik krejt. Po hajde pra, hajde të thash eja. O Zot, mi bje mente e kres. O, i se po më zë O, pe- gjumë, Jurlona. Petrit, a do t'ikësh o zemër? O Estel. O Ja, Stela, sa të më ke lojë dhe flipa. Mare lë, të ikëm, se Stela nështë të më, se ka për të puna nesër Stela, o gotë, se ka më mbaj familje. Po. Stela ma Hajde. familje, Stela ma familje vetëm Stela, hajde nesër mbrama se jemi, do futet edhe Petrit Loku në live nesër mbrama. Hajde kene për shef. Okej? O, me Ne po bëjmë Stela shaka. jam O, rria tri, deri në ne vonë bëjmë shaka punë, kështu. Po. S'ka që mi s'ka që, po ne bëjmë edhe shaka kështu, a kupton? Ne nuk shajmë njerëz, kush na shan, ne kemi E moderator. di e burr Stela, e di Stela që nuk shajmë njerëz, burr, se kam hi dhe herë tjera me Stela. Po kjo nuk më ma ka men, o Petrit. E, Po pse jo, ma men, se, Petriti. jo këtu. Jo, se nuk ma, se po Stela me Stelën kemi hi dhe herë tjera. Stela, di që unë nuk përdor budalliqen në live, kur jam me femna, kur sa kam provu. S'më duhet gjë. A kupton, bëjmë respekt në kundrejt femna, po shok, si na, pastaj, Normal. a kupton, me Stelën kemi edhe njerëz që të përbashkët që njohim rreth e rrotull e gjana, nuk jena kështu. Edhe kështu muhabeti. Stela, si të duk na, se tash jemi mjefti, po si të duk na, se ti në fillimisht nuk e di se si të kapi ky muhabeti që thoje, e shife gjena një tjetrë na gjë. A ke naj dyshim kundrejt mejet, apo e tha vetëm prej nati se më ke inat mua dhe nuk ke qef ti unë të Jo, jo, përfilloj? nuk. Për zotin e mëll jam, për këtë not, hongshë rreshtet e fëmijëve të mia, jo. Unë shoh atë për shembull që ajo goca re, më krahasu, e 33. kupton, më fol atë. 33. Unë, më sa Po, të kam zemër. pa ty, jo, je mosha madhe. Jo, unë jam 43. Kjo është 33, 10 vjet. Nuk je 43 u lale, nuk 43 jam me pasaport, me pasaport jam. Për zotin jam me pasaport. Di stile. Prap kjo di vetë o lale, pse ç'i di dhe ka fjala Jo, ime. një minutë. Ti goca, ke ndaj vërejtje se unë jam 10 vjet më i madh se ti? Ja. Ha? Jam jo, derisa kjo unë dakord, u, kjo di marr, kjo di marr përgjegjësi. Jo, se edhe kjo nuk është, nuk është 33. 33 me një ka një gjatë keqe kjo. Ka 33, edhe nuk ka as kalamaj. U gjë e mirë që s'ka kalamaj, se po më pas Jo, jo, kalamaj. jo, jo, nuk ka gjë mirë. Jo, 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 tjetri. unë e kam desht me gjet një nuse, një grua që të ketë edhe fëmijë. Kjo nuk ka. Që do, ti dash kalopë me gjithë vjeç gati. Po ku me e gjet? Ban vishi, ban 700.000 lek, mos ja fut këtë ti. Po 700.000 lek vetëm vishi, a kupton? Po ju po barrën më drejt që asës rritë ke lëznes di për rrisim këto që i kena bo vetë, jam më rrit. Jo, mu më pëlqen, mu më pëlqen me rrit, mu më pëlqen. Më pëlqen të punu me rrit me gjana, o, a ti si jam unë e Stela. Unë nuk them jo kurrë. Unë kësaj për shembull, çka më thot kjo mu? Më thot mu, për shembull, merr Magjarin shko për dron, vrap Magjarin Sakicën për dron. Më thot kjo mu shko mbi lopën, unë vrap ke lopa. Shkon kjo pastro thot vathin e pulave, vrap. Më thot mu shko e shef pulat, a kanë vua, s'kan vua. E dini ju se si shefin pulat. Nuk e di a dini a si dini, nuk e di a keni. Po normale se Stella unë shtë, jam katunar, jam vetë, kam A, pula, ai kam ai ai shef ti pulat ju për vë, ai shef pulat ti për vezë. A kanë as kanë. Jo, më lale, pse më lale, unë që më janë dëkoj zoqt, nxjerr pulat përpara, i hedh pulëve këtu për veç, pastaj nxjerr zoqt. Oh, na nuk i lëshojmë pulat për jashtë po se kontrollojmë. Na pulat që kanë voën mrena, na i lam të vathi derisa ta bëjnë voën. Pastaj i Jo, më lëshojmë. lale, ke gabim se s'kan ku dalin ato, se kacollët dhe rrinë, dhe nuk u mos si më përpara që i kishin pulat. Jo, po na i kena në orë, i kena i kena në orë. Po jo, jo Stella se na i kena te ora ato pulat. I kena te ora pulat, na i lëshojmë lavërdan, na humin vezë. O Hajde, Stella, A a kupton? s'ka ke fut ndonjëherë gishtin pulës ta shofush për vezë o gru? Jo, kam pa kështu ku që do therë naj pul fjala vjena? Kur therë naj pul që jo unë i bërom, unë i gjua, si ta them Stella që të bëj gjaka qeni nata mia. E kam pa kështu për vezë, nuk ka vezë. Po e pra ai Gjithmonë- ke fut gishtin. Ai e ke Po, fut normal që po. Po s'bat fjalë, no, normal që po. Pse po se fut gjishtin? Po gjishti është e para punë si i futet o vëlla se a do ta shohë përvojë. Vetëm nuk duhet me shten shumë se i the vonë. Mrena e hajde cof pula. Se që të s'ka hall për tjetër. Iko Stella, ike shko fli gjumë zemër, se na i, maj, i kontrollojmë vetë pulat tona na. Ik ti. Shumë mirë, mirë. Stella, të Nana, dua ike shumë. Stella. Iko Stella si. Tam shumë faleminderit që më e Jo, Stella, ushe, trit zoti Stella. Kur të jem Stella, koj, ke- nana. Po i Stel, më ke live 24 orë se ma ke sjell, ma ke heqat mërzitjes. Jo gjithë natën, mos rrej gjithë natën fli gjumë, re, se të bësh fare del Jo, gjumi. do rri, do rri der, deri në orën Me thënë drejtën, me thënë drejtën Stella, kjo s'ka që të rëbohet mo. Ka marrë Ka marrë me këtë një. Ka Jo, jo. Nuk ka që të Po mërdhefa, gjithë ajo pjeshk, po ika, ika lale natën. Ik, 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 ciao, trit zoti. Të dua Stella, je shumë e mirë. Shumë e mirë kjo për zotin. O Petrit, kjo është rob zoti, o shumë e drejtë. I miku burri. Po ti pse mike o burr? Miku burri. Na miku kë mujme. Miku burri. Prej se më erdhi prapë, ku do shkosh ti? Ku do shkosh ti njëherë? Ku do shkosh? Qarë bullshit, qarë dhamsh, qarë... Ha? Ma shef, s'ka një kush pa i fut gjiftet me pa përvojë. Krifti. po. Asnjë. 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 Nuk ka një kërkush pa... Po ti pse dole nga live, ma? Dole nga live se unë u lodha. A kupton e pastaj desh ta marr me të njëjtën të i se mos i jep me nai... A kupton, futesh me nai një kështu dhe me të bën raport paktën sa me të blloku TikTokun. Se unë di me të bën raport. No, më seriozisht e banat? Po, raport? Po. Pse pse? Po se do ma bëje këtë gja? Po tash ne e vetmja gjë si duhet me të bën është ajo. A kupton? Me ta bën. Tash ne se po s'ta bën për shembull edhe janë dhe janë dhe gjanat si edhe mund të mërzitesh ti. A kupton? Për ata ta bëjnë, se po mos të mërzitesh për shembull edhe mund mos ta bësh atë. E masha rezervë, si i thonë një fjalë. A kupton? Stele laps, ku i dihet. Po. Po, që- Që do bësh nesër? Unë nesër do iki do dal poshtë. Ka dal kështu, çfarë o kjo bryt që i këtu kësyri. Po, po merr, Di, fuke. mu. Merr i gjopner, ose i gjelpon, i gjelpon. Jo, jo. Merr gjelpon e thasë të shkemit, e ne shko pak e ne del ajo. Jo, se nuk më plek. A, nuk ta pjek. Po shko, Gjak. futon, futa krejt në gjak të të pishe të zemër. Futa kjo gjaku, pishe. Nëse do dal do i kitë pi një kafe librash do marrë ja 2-3 gjëra që më duhen këtu e nuk do dal pastaj do dal vetëm kur t'iki Tiranë. Do dal nëse se do marr ja dy gjërat mia personale. Po më qetë shku te poshti, më qetë shku te poshti, me ka të shkojsh ti, kush do të shoqëru? Me fugan, me gjë do shkoj. Po si do dalësh vetëm ti? Pse unë s'kam, unë vetëm kam lej. Ah, se unë për shembull, Kam bedrin, kam bedrin. kush është Bedria? Na kanë dreshin na dol ki Bedria prap. Kush është Bedriu. Pa dreshin doli ki tash. Është i fugonit, more. E, zot, na ryna do le Bedriu tani. Të jetë dreqi Bedriu në të hengër. Do iki edhe të vem me të orës 12 lartë. Që do shku? Do iki në orën 8 edhe do vim me të orës 12. Ah, zoti moti. Si nuk u, do, si, si nuk u konsumu që e drejt e fut më gjojë të ditën. A nuk... Vetëm goje maj, ketun. Në gjithmonë, në fakt për ata nuk ke edhe faj, se. Po, e maj kot e bursës, ka shku me ja për i cigare, kot kam hasë dhe filloj prapë këtë dreq duhani. Jo, ma mirë, sa është me e lëshu duhanin, ta është e mirë, është, ma mirë marri gjoj që ata. Në fakt, ma mirë është me maj njëra që në gjoj, po. Si kje për tani për tani, se me ba mi pas, për shembull, s'të bjen në ma për duhan, se një herë është sa për 6 muaj, e s'po i ma duhan. Tik për 6 muaj duhani tik. Jo, me jo. Bedria, ka na dol ki Bedria prapë për të, e zot na ruj Bedria. Kreshti bëftë ish. Po pse fiksohesh? Po pse fiksohesh me kot? Po ka na dol ki Bedria se se kam nejë nai. Ore Bedriu fugoni re, fugoni, fugoni, se po më heq trurin me. Se kam ditën se pas ka Bedri fugon. Që ka, ato unë e di se janë gjerman, italian, ang, që janë franceze, që gjënë fugonat. Ka dreshin dol Bedri, pri ka ki. Qa marrë? Ore kam komshire, kushuri. Po që a burr? Burr. Mirë, hajt, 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 pra, natë e mirë, të rujtë zoti. Se hika unë. Po, më sikër. Ore, më sikër, u. Ika, merr Bedrishken, merr Bedrishken në telefonin e... Hajde ti, prapë qa. Hajde ti. Merr Bedrishken e rrim Bedrishken në tej. Ka dreqi na dol ki Bedrishka të ti ti mos i ftoft toni e zot. Mos i ftoft toni. Mos left ftoft nesër mos left. Ja hongsha hallvën, ja hongsha nesër. No, no, s'o gjynaf. Po që ja të thashë Bedrishken, thash, çka ka ka na dol ki Bedrishka këto? Na huq me Bedrishka të ti coc. A kupton? A s'ke ma gjarë ke shpia ti, a ke a ke pelen ke shpia. Merr pelen e shkon shkon pazar. Veni sa mort. Hip Ose Naime, ose Naime, a do vesh kostumin e bardhën që më ke ble ti? Po. Po, shumë bukur. Po unë do hypi ke mushka dhe do bahem pis. Pse do bahesh pis? Veni veni çarçafin shalës. S'ke nevojë. Jo, jo. Pastaj merri palë tesha në plasmas, ndrroj teshat para se sa t'ulush pri maxharit. Ulu pri maxharit ndrroj teshat. Po unë ke maxhari, unë jam doli në një para më të... Ha. Ti nuk e het shkurrës me dal gjarpni para. Ti të zanë gjarpni e zë të zanë. Zanë gjarpni. Filloj kjo, pra shef, a shef e njerëz, pra ata thëmon se hajde besoj këti në Unë kam bram dashni, tani dashnia eme është nez flak, tashti në këto momente, flak. Kur thëm flak, flak. Po të bëj besi, do me thanë, e, ma flak nuk ka kush ka. Ashtu shit gjaca, përse ish.